Faleminderit të gjithë ndjekësit e mi. Çdo ëndërr që keni, ju uroj t'i realizoni. Këtë po bëj dhe unë. E mbush ditën me sfidë dhe duke ndjekur çdo ëndërr time. Prindrit e mi e falenderoj shumë, sepse më kanë mbështetur çdo zgjedhje. Si çdo prindër kërkojnë të kem fëmijë, por këtë nuk mund t'ia realizoj. Nuk është asnjë femër që nuk ka dëshirë të ketë fëmijë, por ndonjëherë nuk mund t'japim llogari të tjerëve, sepse na përket vetëm personin individit dhe Zotit. Ai e di. Ça të jetë kysmet, do bëhet. Por ne kemi detyrime që t'i realizojmë dhe të shijojmë çdo ditë që kemi në dorë. Prandaj, prindrit e mi ju them, çdo ditë do t'ju tregoj dhe do të mësoj dhe do të sfidoj vetëm për t'i treguar që mund t'jetoj e pavarur. Kaq mund t'i them. Kur duhet, unë mund të bëhem e fort si djalë. Voila! Brenda ndjehem femër. Përveç kësaj, dëshiroj të shkruaj, të bëhem shkrimtare. Por, kjo nuk më ndalon, meqenëse nuk mundem të bëhem shkrimtare, të shkruaj dhe të shpreh mendimet e mia për të postuar video. Dhe.